kam taku UÇK-n, ata janë luftëtarë të lirisë që luftojnë për lirinë e popullit, dhe ne dhe nuk janë terrorista. Këtës ja kanë marë Gjelbardit, por ja kanë marë këte, kjo e ka acaru dikon LDK, kjo deklaro. Dhe pastaj, nemën të Ibrahim Rugovës e kanë dërgu një letër për mes së cilës, Ibrahimi s'ka ditë që e kanë quhet, kanë kërku që të mos vi ma Gjelbardi në Kosovë, sepse ne nuk do të atakojmë, sepse po i njev dhe po është i ka lavdu grupe terroriste, diçka kështu e tillë kështu. Dhe në këtë situatë, zonja Albright është dashtë me vepru, dhe ka thirë Chris Hillin në Shkup. E ka lutë dhe ka pytë, a mund është me u marë me qeshtën e Kosovës për shkak të qaj situatë që jo kriju. E pastaj fillon ajo fushata Chris Hill. Dhe thotë, pastaj fillon ajo përpjekja Chris Hill. E, ajo përpjekja Chris Hillit ka fillu, tani është një problem krejt tjetër që për me elaboru këta të në kushëm. Dhe ju përthoni që Rugova nuk e dinte se përshkon ajo letër? Jo, unë jam i bindur që se ka ditë. Asë se ka ditë, asë deri... Kur e ki taku Ibrahim Rugovën? Ibrahim Rugovën e kom taku në vitin 1990. Në Shqipëri, apo? Në Lugano. Lugano? Po. Në 90-ën? Po. Edhe kemi fol me te. A i treguat ju, a i tregove që ekziston një organizim... Po, sigurisht, për këtë e kom taku dhe i kom kërku që me nam shtetë. Mas një bisede të gjatë, që kemi nejtë. A i ka qenë musafir të Hajdin Sidia, është trajtu, dhe këta të LDK-së, kryesia LDK-së në Zvicrës, unë e kom bashkëpunu me ta shumë, dhe kemi pas veprime konkrete, saj përket përpjekje për të organizu në drejtim të organizimit luftës në Kosovë. Dhe i thash, na jemi tu përpjekë kështu, na të botë ishte edhe një teatri i Shqipërisë, ishte musafirimi. Kemi ne, po masë të nesërmen, kemi bisedu rrëtë kësa që është. Edhe ka qenë decidilën. Gjave dhe tha, une tha nuk moj me ju më shtetë publikisht. Së moj me ju më shtetë në asë një variantë, por unë zdo t'ju pëngoj. Unë kam rrugën time paqësore, edhe këtë rrugë, kësaj dua t'i përmbahem, por unë nuk do t'ju pëngoj juve t'organizu. Edhe kur s'ko me dalë kundër jush. Kjo ka qenë. Pas të jemi takush edhe disa herë, kemi nejtë, kemi... Nërkojmë taku pas ta edhe me Bukoshin, e me tatë të tjerë, por kjo ka qenë me Rugovën. Edhe në Rambujerë pas ta e kemi qenë bashkë. Dhe keni pasë një komunikim edhe me Ahmet Krasnishin. Po, me Ahmetin po. Ahmeti ka qenë, unë se kom njofë për para, kur kom ra në burg në Zagreb, në burgun Ushtarak aty, edhe në... Letë avi një pyti kështu. A ishte vrasja Ahmet Krasniqit goditja më madhe e përpjekjes për të bashku në një front të dyja krahët?